сердце, тиде тарда, и дешир со пашу. Që definon zemra, arritjen e cilësive të panjohura. Faleminderit. Shërojnë parimet e unitetit, të paqes dhe respektit të ndërsjellë. Në një botë si kur kjo e sotmja, e cila shpesh ndohet nga dalimet, lojrat olimpike nxjerrin në pah të përbashkëtat tona, respektivisht aftësinë tonë për të bashkuar nëpërmjet konkurrencës miqësore dhe respektit të ndërsjellë. Për Kosovën, pjesëmarrja jonë në lojra olimpike paraqet kulmin e një pune të palodhur, shumë vjeçare, për kushtimin dhe vendosmërinë e pashoq nga një herë në ndërthana të jashtëzakonshme të sportistëve tanë dhe trajnerve të tyre. Është një dëshmi e qëndrueshmërisë së popullit tonë dhe aftësisë për të ngritur mbi sfidat e për të shkëlqyer në skenën botërore. Lojrat olimpike gjithnjë kanë qenë festë për Kosovën, që kur e arta jonë, Majlinda Kelmendi, na dha një ndjenjë krenarie që vështirë se mund të përshkruhet me fjalë. Dhe jam e bindur që edhe Parisi do të jetë i tillë, ku do të përfaqësohemi nga Distria, Nora, Loriana, Laura, Akili, Donjeta, Gresa, Hana dhe Adeli. Në zemër të Francës, pra në Paris, atlet nga e gjithë bota do të mblidhen për të garuar në një nivel të lartë, duke përfaqësuar vendet e tyre me krenari e duke shfaqur talentin e tyre para botës. Natyrisht që garuesit tonë vazhdojnë të jenë mishrim i shpresave dhe i ëndrave tona. Për kushtimi, disiplina dhe pasioni juaj na frymëzojnë të gjithve. Prandaj ju mbani me vete, përderisa aniseni për Paris në ditët që vijnë, mbështetjen dhe admirimin e secilit qytetar të Republikës së Kosovës. E ndërsa dilni në skenën globale, mbani në mend se në asnjë moment nuk do të jeni vetëm. Siç e kam thënë edhe herën e kaluar, zemra e secilit qytetar do të rrahë bashkë me tuajën. Një shtet i tërë qëndron me ju, duke ju brotëhoritur me krenari dhe me besim të plot në aftësin dhe punët tuaja. Ndërsa sot ju dorëzoj flamurin e Republikës së Kosovës, jam e mbushur me krenari dhe shpresë plot. Dhe shumë e lumtur që këtë vit, po ashtu për herë të parë, Kosova do të përfaqësohet edhe në lojrat paraolimpike. Gjithsa përgatitemi për nisjen drejt Parisit për shënuar pjesëmarrjen e tretë të Kosovës në lojrat olimpike. Këtu para nesh kemi 9 sportistë të cilët do të na përfaqësojnë në Paris. 6 prej jush keni arritur normat olimpike e që kjo direkt ju bën kandidat për medalje. Një super ekip me super sportistë. Të gjithë i njohim,
Maj linda kelmendin të artën ton të parë, e cila për herë të parë na përfaqëson në olimpiadë në rolin e trajnerit. Me Dishin dhe Norën, dy kampionet olimpike në Fuqi, me Laurën, e cila aktualisht është treta e botës në kategorinë e saj, si dhe me Lorianën dhe Akilin, të cilët janë pjesë e pandashme e suksesit sportiv të shtetit tonë gjudo. Arritjet e secilit prej jush, për të cilët na kanë lakmi shumë shtete anën bomë botës, janë rezultat i pasionit dhe i devocionit të kryemjeshtrit tonë Driton Kuka. Toni, tri medalet e arta olimpike janë një standard i lartë që ju e keni vendosur e për të cilët ne të gjithë jemi përjetësisht krenarë. Mirë po në Paris do të ndjeheni sikur në shtëpi. Përveç që gjudo zë vend veçan në Francë njësoj sikur se tek ne, njëkohësisht në dekadën e fundit keni fituar plot 15 medale, prej tyre 8 të arta në garën prestigjioze të Grand Slamit Parisit në gjudo. Andaj, sukseset tona në kryeqytetin francez, le t'i vazhdojmë edhe në këtë olimpion. Përtej gjudos, sportistja e vetme jo gjudiste me normë olimpike, e cila me vendosmëri është kualifikuar për Paris, është boksierja jon e hekurt Donjeta Sadiku. Rrugtimi i saj në karrierën sportive reflekton guximin e individit për të pasur ëndra të mëdha dhe konsistencën në punë për të arritur rezultate. Të gjithë ju së bashku përfaqësoni ëndrat dhe shpresat e Kosovës. Ju jeni shembulli i asaj që mund të arrihet me punë të palosshme, disiplinë dhe besim në vetvete. Rruga drejt Parisit nuk është e lehtë, por e kemi dëshmuar se kur jemi bashkë, jemi gatshëm të përballojmë çdo sfidë që na vjen përpara. Për tre sportistë të tjerë që do të marrin pjesë me ftesa, gjithashtu pjesëmarrja juaj në lojrat olimpike tregon për kushtimin tuaj për ta përfaqësuar Kosovën. Dhe les Jeux Méditerranéens en 2030. Au Kosovo, comme ailleurs, et peut-être plus qu'ailleurs, le sport est un outil d'inclusion sociale. Une occasion de créer des liens entre les différentes communautés. Et c'est la raison pour laquelle notre engagement à soutenir des programmes de développement avec le sport n'a jamais failli. Il y a quelques jours, nous avons célébré le 25e anniversaire de l'ONG française Play International, qui effectue justement des actions au travers du sport dans le monde entier, mais qui a commencé ses activités au Kosovo. Juste après la guerre. Et quel chemin parcouru, quel chemin incroyable. Ces Jeux Olympiques seront une opportunité exceptionnelle de réunir de tous les pays autour d'un objectif commun. Comme le voulait Pierre de Coubertin, le sport va chercher la peur pour la dominer, la fatigue pour en triompher et la difficulté pour la vaincre. Représenter son pays aux Jeux Olympiques, c'est déjà un succès. Le résultat d'années d'efforts et de travail acharné, chers athlètes. Et vous allez avoir la possibilité de pratiquer votre passion dans les plus beaux lieux de Paris. Alors je vais faire le guide touristique pendant quelques secondes. Et je pense en particulier au splendide stade appelé Grand Palais éphémère, situé au pied de la Tour Eiffel pour les judokas. En France, nous appelons parfois la Tour Eiffel la Dame de Fer, et vraiment, vous êtes une délégation de fer. Shumë i respektuari ekipi ynë olimpik, sportistët, trajnerët, të përkushtuar dhe mysafirët të tjerë. Sot, ne ndodhim në prag të një momenti magjik. Për herë të tretë, Kosova do të jetë pjesë e spektaklit më të madh në botë, lojrat olimpike. Ky është një moment që nuk i përket thjesht sportit,
por është një pjesë e historisë sonë kombëtare, është një ëndër që po bëhet realitet, falë përpjekjeve të paloshme dhe pasionit të zjarët. Ky udhëtim ka qenë i mbushur me sfida dhe sakrifica, por gjithashtu me momente triumfi dhe krenarie. Ne po shkojmë në Paris me një ekip të jashtëzakonshëm prej nën nga rusish, ku 6 prej tyre kanë fituar normat olimpike, një arritje që ndriçon si një yll i shëndetshëm në qiellin ton. 5 prej këtyre yjeve janë nga judo dhe një nga boksi, duke treguar forcën dhe vendosmërinë ton. 3 sportistë tjerë janë nga mbretreshët e sportit, 2 nga noti dhe 1 nga atletika. Loret olimpike janë një arenë ku ëndrat bëhen realitet, ku sakrificat shpërblehen dhe ku shpirti njerëzor arrin kulmet e tij më të larta. Pjesëmarrja jonë në këto lojra është më shumë se një garë, është një manifestim i shpirtit tonë kombëtar, një dëshmi e përpjekjeve të përbashkëta dhe një sinjal se Kosova është këtu dhe të qëndron për të lënë gjurmë. Përgatitjet kanë qenë të gjata dhe intenzive. Komiteti Olimpik i Kosovës ka punuar pa pushim për të mbështetur sportistët tanë në çdo hap të rrugës. Mbështetja jonë nuk është vetëm financiare, por edhe emocionale e morale. Ne kemi krijuar një mjedis ku talenti dhe përkushtimi i sportistëve tanë mund të shkëlqej. Këtë vit, me motën Golden Europeans, ne synojmë të lëmë gjurmë të reja dhe të ndritura në historinë e lojrave olimpike. Sportistët tanë janë të përgatitur dhe të motivuar për të dhënë më të mirën e tyre dhe për të ngritur larg flamurin e Kosovës. Ky është momenti ynë për të ndriçuar skenën botërore dhe për të treguar fuqinë dhe shpirtin e Kosovës. Pra, gjudistë son, në ekipin ton olimpik në Paris 2024. Ja të gjithë të skemë, presidentja. Ja të gjemë flamurin, me ovacione, me duar trokitje, për një moment të shënuar. Natyrisht ngritemi në këmë të gjithë për të dëruar ekipin olimpik zonja së drejnë. Moment emocional. President Jani, një fotografi për bashkët me ekipën olimpike të Republikës së Kosovës. Për pak sekonda, nëse mund të mbaj dikush tjetër flamurin pasi që Nora do na drejtohet me një fjalë. Sot me krenari po e pranoj bartjen e flamurit Kosovës lojrat olimpike në Paris, moment cilin do të ndoj bashkë me vllahun tim, gjë që e bën edhe më të veçantë këto lojra olimpike. Unë jam shumë e lumtur që do ta përjetoj këtë kujtim i cili do të shkruhet në historinë e sportit Kosovës. Ne sot jemi këtu fal një rrugtimi që e kemi bërë bashku. Këtë rrugtim e kemi bërë bashkë me trenerin ton Driton Kuka, me familje, me ekipin ton, me sponsorë dhe me mbështetjen e shtetit tonë. Në emër të ekipit olimpik, premtoj që do ta përfaqësojmë shtetin tonë ndërsisht dhe do të luftojmë deri në forcën e fundit. Faleminderit.